për veprën penale shpërdorimit detyrës. Pasi vendimi është në shkelje të kushtetutës dhe të ligjit procedural penal. Dhe mbi këtë bazë ne kemi kërkuar përjashtimin e gjyqtares Irena Gjoka dhe kemi depozituar kërkesën. Dhe gjykimi është ndërprer për të shqyrtuar kjo kërkesë. Pasi ju e dini që mbas kërkesës për përjashtim gjyqtari nuk mund të vazhdojë më seancën e gjykimit. Dhe po presim vendimin, po, dhe po presim për vendimin e shqyrtimit të kërkesës për përjashtim të saj. Shiko, neve nuk vim këtu që të na jepet 2-3 orë dhe të lexojmë 20.000 faqe. E kupton, ne jemi për një proces, të rregullt, ne jemi për një avokati, për një mbrojtje efektive, kështu që ne do të presim një vendimin e gjykatës dhe pastaj edhe procesin me njohjen, por kjo do të jeni në dieni dhe në kontakt për. Berisha ju ka lënë juve një prokuror bashkë me kolegun tuaj për ta përfaqësuar atë dhe interesat e tij, do të thotë kjo, megjithse ai ka refuzuar publikisht jetë i pranishëm, prania juaj këtu do të thotë që është një farë mënyre pranim për të paraqitur gjykatës. Ai na ka autorizuar neve dhe gjykata e pranoi të vijoj gjykimin në prezencë të mbrojtjes, pasi në prokurën e posaçme të zotit Berisha janë përfshirë të gjitha takrat edhe përfaqësimi i njëjtë. Faleminderit.